Black and Boy. Po fluturojmë drejt Portugalisë sot dhe është momenti që të takohemi me miqt shqiptar që kemi në Portugali. Ajo është një vajzë që ka lindur në Gjakov, i ka filluar studimet e pianos, Gjakova, pra është pianiste. Pianiste. Që në moshë shumë të vogël dhe pasi ka mbaruar të gjitha studimet e pianos, ka vendosur që kjo s'ishte mjaftueshëm, duheshin edhe ca studime të tjera përsëri për piano. Mbaroi bacheloren, pastaj masterin në Zvicër, në Akademinë e Muzikës në Bazel, në Bern dhe Luzern. Ka 3 master. Ka, nuk e di ka bërë, por ditë të them që ka punuar pa fund dhe ka punuar me emra shumë të rëndësishëm të muzikës edhe në për masterklase, emra të cilat unë nuk po i lexoj dhe nuk po bëj sikur i njoh, por absolutisht e di që janë emra vërtet, vërtet të rëndësishëm. Pasi fitoj disa çmime të rëndësishme për sa i përket pianistikës dhe muzikës, ajo tashmë jeton midis Gjermanisë dhe Portugalisë. Në vitin 2018 ka formuar një duo me një violinçelist të mirë njohur portugez dhe ndoshta kjo ka qenë edhe motivi pse kanë filluar lëvizjet midis Gjermanisë dhe Portugalisë. Artistë internacionale. Për më tepër, absolutisht, absolutisht. Dhe për më tepër le ta pyesim më mirë vetë. Ftojmë në bisedë Mrika Sefa nga Portugalia. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, faleminderit shumë për ftesën. Na i qeshë të gjitha jona. Teksa po flisja me Mrikën më tha që nuk ka dalë drita akoma shumë mirë në Portugali. Ti tani je në Lisbon apo jo? Po, gjendem në Lisbon. Dhe nuk ka zbardhur akoma deri në fund. Po sigurisht ose? Jo, sepse ende 7 e gjysmë, kështu që po nuk ka dritë mjaftueshme fatkeqësisht. Ah, pra se janë më në perëndim si situacion gjeografik. Dhe i bie që drita të shkojë më vonë. Po lindja shkon më vonë. Meqenëse janë perëndim. Dhe me sa po kuptoj pas kemi edhe diferencë ore. Sa është ora tani aty? Tu është 7:40. Okej, është 1 orë pas nesh. 1 orë mbrapa. Jo, 2. Një orë, një orë, një orë këtu të shqip. A, po, 7:15. Mrika... Po më vjen keq keni mundësin të shihni dhe përjetoni dritën e Lisbonës. Po të shihim, pikërisht për këtë duam të pyesim, pra ndaj të morëm ty në telefon, që na thuash, që bëhet ande nga Lisbona. Për momentin, besoj kjo atmosfera e vjeshtës, ndoshta ju mërzit se jeni mësuar me diell, apo jo. Si është situata në për Lisbonë tani? Po, faktikisht deri këtë javë kam pas ndjenjen që jemi në verë, në sezonin e verës dhe jo të vjeshtës, por këtë javë filloi pak shiu dhe kështu që më në fund e kemi një lloj atmosfere vjeshte. Mu më pëlqen personalisht, kështu që nuk kam asgjë kundër. A bën ftohtë në Portugali, është ai dimri i egër siç e kemi ne në Shqipëri për shembull? Më shumë në pjesën e veriut. Por në Lisbonë është mirë. Nuk është kështu shumë ftohtë. Jo si, jo si ftohtë i Gjakovës, besoj. Jo, nuk ka. Në përshkrimin tënd ti ke shkruar që tashmë e zhvillon jetën midis Gjermanisë edhe Portugalisë. Besoj që në Portugali ishte muzika ajo që të çoi fillimisht apo jo? Po, edhe në Gjermani ka qenë muzika, arsyeja pse jam zhvendos. Shkru që gjendem midis Gjermanisë dhe Portugalisë për shkak që kam projekte që i zhvilloj në të njëjtën kohë në të dy shtetet. Për momentin jam në Lisbonë ku do të qëndroj deri në janar. Jam pjesë një opere për fëmijë dhe tash jemi në fazë të provave. Një opera për fëmijë? Si është një opera për fëmijë? Fantastike. Këndojnë, domethënë. Ideja e operës ka qenë edukative. Do të thotë kemi misionin me performu këtë operë në teatre të ndryshme, edhe audienca jonë, publiku jonë kanë me qenë fëmijët. Tash wow. Mësjaro, audienca e fëmijët, nuk është se këndon në një fëmijë në skenë. Jo. Gjithë pra, performohet nga adultët, por është një opera dedikuar publikut vogël, dhe kjo është fantastike. Sa bukur. Është një ide e mirë. Jo, është ide duke, super. Duke edukuar audiencën, kështu që në të vegjil, me artet të cilat ndoshta cilëson si elitare më shumë, si kur kërkojnë një qik publik më të kultivuar. Po le të kultivojmë që në fillim, sa bukur. Absolutisht. Përsa i përket Europës, ti ke studuar në Zvicër, më pas ke lëvizur në Gjermani dhe më pas ke shkuar në Portugali. Çfarë diference ka Portugalia me pjesën tjetër të këtyre shteteve që ke vizituar? Përveç ngjyrave. Çfarë ishte gjëja parë që të bëri përshtypje? Gjëja e parë është dielli, pa tjetër. Këtu gjithë vitit kemi 300 dit me diell, dhe tjerat janë kështu dit pak më të hinta, përderisa në Zvicër dhe në Gjermani është e kundërta. Kështu që kjo është kështu dallimi më i madh, por pa tjetër që edhe njerëz, ushqimi, dashuria që kanë për ushqimin, edhe tradita familjare është shumë e ngjashme me traditën e shqiptarëve. Ashtu, o? Po ka shumë shqiptarë, të ka qelluar të njohësh shqiptarë të tjerë? Po,
para 2-3 ditëve kemi prit ambasador, presidentin Osmani këtu në, në Portugali. Kam qenë ftuar në një event që ambasada e Kosovës në, në Portugali e ka organizu. Mm-hmm. Edhe kam taku shumë shqiptarë, nuk e kam pas bindjen që ka atë shumë. Po, ja që pas ka shqiptarë pra edhe në Portugali. Ka, e? Pas edhe një komunitet. Që shkuar mund, ja. Nëse do e përshkruaje Portugalin në jetesën tënde të përditshme, si do e përshkruaje? Po, është, është një, një atmosferë gjithmonë e bukur, më me thonë. Qëka është e bukur? Ka shumë djelë, ka shumë kande ku, ku thjesht vjen më ullë edhe me shkru një poezi. Është qatë shumë bukur, është qyteti, është tepër i bukur, për shumë Lisbona, ku, ku gjenë dhe momentalisht. Njerëzit janë shumë të kadalëshëm. Se kur mendojmë latinët, e pra, kur mendojmë latinët, kemi atë përshtypjen që janë gjithmonë duke vrapuar, duke kërcyer, duke festuar. Po, por në Portugali jo. Faktikisht në Portugali janë njerëz më më qetë, janë të ngadalshëm, marrin kohë, ku shkojnë për shkak me me pi një kafe të mëngjesit, marrin kohë. E shijojnë jetën dhe mirëbëjnë, ë? Domethënë ti ke kështu një një koncept të cilësisë të jetës shumë personalisht zhvilluar, pëlqen. Se për shkak të gjërave të kundërta, rreth ti ke ke njerëz që vrapojnë për një vendin vendin tjetër këtu e shet maro. Që është një imazh të cilin praktikisht në të gjithë globin jemi duke e parë tash vit. Është pjesë e globalizmit dhe është pjesë e mënyrës se si po jetojmë tashmë jetën të gjithë. Duam të nxitojmë, duam të kapim sa më shumë vende pune, duam të ecim sa më shumë përpara, grumbullojmë, të bëjmë prosperitet. Ndërkohë që në Lisbon gjërat në në Portugali gjërat që janë shumë më më slow. Po, mendoja se kur e prisnin autobusin nuk shkruanin poezi siç the, po kërcenin samba. Unë mendoja se ecën dhe kërcen, ecën me ritëm, domethënë, por çka komplet ndryshe. Ndashtë në Brazil, po, po këtu në Portugali është pak më ndryshe. Edhe qënë që e kanë për ushqimin, edhe akti i, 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 i gatimit për ta është shumë i rëndësishëm. Kështu që nëse, nëse ta ka një portugez, në 5 minutat e parat bisedës ka me u folë për ushqim. Wow. Edhe për racionet gjatë ditës. a do kishe jetuar në, në Portugali, Mrika? Do e kishe bazuar jetën plotësisht në një vend si Portugalia? Po, përderisa kam projekte tjera që ndodhin në shtete tjera, patjetër që po. Domethënë nuk është situata ekonomike, nuk është shumë e favorshme. Se këtë doja të pyesja më shumë, sepse ajo që kemi dëgjuar e studiuar, flet për Portugalinë, e cila edhe pse është vend antar i shteteve të Bashkimit Evropian, nuk e ka të njëjtën ekonomi si vendet e tjera, pra kryesisht është mesatar, nën mesatar. Po ti që e shef aty mund na thuash më mirë të punë. Si është situata? Po, qeverisja aktuale është shumë e ngjashme me, me qeverit tona, në Kosovë dhe në Shqipëri. Kështu që nuk është shumë mirë, si, për shembull edhe në nivel të kulturës, nuk është qaq mirë si, si në Spanjë, edhe pse janë dy shtete fëqinje praktikisht. Por, po shpesojmë që në të ardhmen ka me u përmirësu kjo gjendje. Tash, pas Covidit, ka pas disa përmirësime të vogla, po flasë për rrethin artistik. Ka fillu më në fund me pas evente kulturore, do të thonë po marrin hav përsëri. Në fakt kjo është arsyeja pse gjendem në Lisbon. A i duan portugezët artin? A ka publik që shkon në opera, që shkon në teatro, që shkon në koncerte, që shkon në muze? Ka plot publik, edhe që kam pëlqen në Portugalin krahasim me Zvicrën dhe Gjermaninë është fakti që në publik ke gjithmonë njerëz shumë llojshëm. Domethënë jo vetëm pleq, zakonisht në Zvicër dhe në Gjermani. Kokat e publikut janë një mosh, kokat e bardha. Ndoshta e tretë, po. Po, e këtu nuk është ashtu. Ke fëmijë, ke të vjetër, të rinj, domethënë ka interesim shumë të madh. Fantastike. Të pyesim edhe për aspektin turistik të Portugalisë. Ma mërmundja që nuk ka që kohë sa ke shpenzuar aty, ke pasur mundësi të shohësh këto lokacione ose atraksione turistike më të famshme. Çfarë do na rekomandoje ti personalisht që të shihnim, sapo të arrijmë aty dhe të mos ta lëmë në asnjë mënyrë papar? Okej, okay. Në Lisbon, po... Në Lisbon? Si. Okej, okay, në Lisbon, ka shumë vende. Janë disa Miradoru, kanë emrin Miradoru, janë disa vende ku, ku faktikisht është gjithmonë e asociume me një konvent, ose me një kishëm të bukur, dhe ke një pamje të mrekullueshme, ke një restorant, me ushqim super, nuk e di, a jeni fansa të, të ushqimit detit. Pa tjetër! Të rëdhëm e shqiptar, di me hongër. Lisbonën.
ka shumë kisha, ka shumë vende kështu, palate të kulturës faktikisht që që ekzistojnë atë më në fund po i kthehen funksionalizimit, por deri tash nuk kanë qenë funksionale fatkeqësisht. Por tash kanë filluar me i renovuar dhe me i futur në përdorim, prap. Po, ka plot gjana, është e pamundshme me përshkruaj kështu me një fjalë. Patysh. Mika, do të përshëndesim. Do të përshëndesim, do të urojmë shumë suksese në të gjithë gjithçka që duke bërë edhe në karrierën tënde dhe suksese edhe me ndërmarrjen e re dhe më të fundit. Po në Shqipëri ose në Kosovë do bësh një shfaqje ndonjë gjë apo? Po, së shpejti e kam një ftesë, por nuk është zyrtarizuar ende, kështu që nuk po bëj spoiler. Po shpresoj që të vinë në Kosovë, asnjë kohë shumë qartë. Okej. Atëherë urojmë të shohim këtu. Gjithë të mirë dhe mirupafshim me dashur. Faleminderit që isha me ne. Ju ditën, faleminderit shumë. Gjithë të mirë. Mirupafshim. Shkëputemi nga Amerika. Yes. Shkëputemi nga fare muzikë, rikthehemi pas pak për të vazhduar me lokacionet dhe me gjërat interesante që duhet të shohë njeriu në rast se zgjedh që të shkojë në Portugali. Ku ja. Jemi te Shawn Mendes, The Summer of Love. Çish kë ka? Summer of Love. Po, Summer of Love. Është kënga e tij më e fundit që ndorin verë. Ah, okay.